Unë falimit që shini jam pozicionuar të këto karrige dhe kur i vendosim këto karrige të bëhet fjalë që ne do udhtojmë dhe do shkojmë diku. Sot e kemi një situatë shumë të bukur për cilën të gjithë ne bashkë Shqipëri dhe kudo ku ka shqiptar mblidheni dhe jemi një për sa i përket kur ka lojra me Shqipërinë. Për futbollistët, për fal futbollin. E janë të gjithë ulën nëse po ju ajo futbollin fatkeqësisht në stadion. Se ne futbollistët nuk intereson shumë futbolli. Futbolli, futbolli se futbollistat po shaka, po bëjmë shaka nëse bëjnë një lojë të mirë, a? Po bëjmë shaka. La la la. Çe ana? Tani u bë kuçezi. Po, ashtu. Kuçezi. Do më thënë, kjo e kusha jo të Getinjo hyri shumë në punë përsa i përket kësaj situatës që ne kemi. Po kjo? Do bënd të dhe pa të së është Ana. Bravo, Luana! Oke, jemi gati për të parë se si do tjetë një ndeshje e zhvilluar në Palimit dhe situata e parë është dalin lojtarët në fush. Qëllim Në bashkuar Filloj ndeshja Filloj ndeshja Filloj ndeshja Shqipri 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 Në minut Unë por se pengoni Unë por o gjatë Jo gjatë Në minutin e par Bëhet gol Udëni, pohani fara, pohani fara. Qena stadium? Farë. Fu, fu, fu. E ca fara? Fu, fu, fu. Dëmtohet lojtari i skuadrës. Dëmtohet lojtari i skuadrës. I skuadrës kundërshtare, ama. U vraj një oni. Bravo, bravo, bravo. Kërshon. Rifilon deshja. Aja, aja, aja. Shqipëria bën gol! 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 Shqipëri! Gol! Por, arbitri nuk e quan! Arbitër! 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 O, rrugat! Lojtari merë karton të kuqë! Pëse karton më, pëse karton më? Pëse karton më, atëja kështë edhe një gjithjetë të kuqe më? Otar, po bebë që pone! Këmbëtajnë apo sulmon? Gaj keni kontarë, i kandej! Si, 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 kush do të rëndimoj aty, kush do të rëndimoj aty, ku vetë, kush ka? Bëni koreografin e valës. Ska pa normal kë. Ashtë një gjithë shtu. Po se përni me se bje e ra djerës. Topi, po vjen drejt jush. Taj, mos, si ku se kapi, si, si, si. Baron pjesa e parë. Baron pjesa e parë. Bravo, Gjona, bravo! Bravo. Dhe normalisht, kur baron pjesa e parë në stadion, të gjithë shkojnë në banjo. Shkojnë në banjo. Më falë, ku është banja këtu? Falj, ku janë bëma të gjveshjeve të futbolistë. Filoj pjesa e dytë, filoj pjesa e dytë, të gjenë në stadion. Djalin ke zëmë vëndin, më shash pati. Fan. Ku e lata të shishën e birës që ku që e marrën njërë birë? Dhe Shqipëria bon gol. Gol! Shqipëri! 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 Barazon kundështari! Tu flasë të kemba, një kancer, mu në kishti në masë të kembës. A, ma, pëse ma kohë si pjak i keshë, ma. Pinke zezë. Janë minutat qdes, ju i jep një shumë zemër Shqipërisë, si gjdin vetëm tifozat e Shqipërisë. Oe, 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 Kombëtarja shënon. Fituam, fituam. Bravo, bravo, bravo. Një të duzet. Ti
direkt. Ma e bluzë. A ty e ke qefin. Niku. Bravo. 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 E ca nishe ishte për zonë. Bravo. Bravo. Bravo, bravo. Gola për la kise tondi. E, Oluana, Shqipria bën ka shumë gola vetëm në falimit, ha? Bravo. Jo, mos e thuaj atë. Nuk ta quajmë atë. Zese se the. Nuk ta pranuam, nuk do duar të këti njëri, nuk ta varim. Bëhe mutë e randin të kjo zërë. Ah, sa lojra pas kemi kështu për qenë një person i vetëm kër janë dy. Do kërcim sërisht. Por nuk e di se do përshtatën dy persona në një të vetëm, se çdo kush ka kërcimin e vetë. Tek kërcimi si ames. Si ames dance. Për rësia me zden, do t'vim për t'aluaj të parët e Blini dhe Jorke. Hajde! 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 Shohim situatat së bashku të tre, në basi ju të visheni. Jorke! Se do bëni si kur jeni një person i vetëm dhe kene veshur një partë dësy kështu. Hajde! Atër! Shohim 5 situatat për ju. Kjum t'koft! O qërë bëni ma? Se t'pas keni një gjungë në kurisa, Quna. Kram të post. Quna! Je barist, është situata e parë, pra je vetëm një person barist. Barman, po. Ose barman, si që uatë. Dy. Apo bardashës. Ose bardashë. Të kapi në flagrantës me dashnore. Osa bukur. Qëfar e agimin pati e Erblini këtu. Vret gishtin e vogël të këmbës, që është shumë i së kleqëm. Fillon kënga jote e preferuar. Do shohim se cila është e preferuar a juaj dhe 5 për ju është je 100 vjeç. Po që të murojnë kur t'jemi 100 vjeç? U bëfsh? Të bësh, mos të bësh fare. Mos të bëfsh. Mos të bëfsh. Mos të bëfsh. Mos të bëfsh. Kur jen kla, motherfucker, best split, split. Kur jen kër, motherfucker, best split, split. Kur jen drug, motherfucker, best split, split. Edhe një split, split, edhe një split, split. Kur jen kla, motherfucker, best split, split. Kur jen kër, motherfucker, best split, split. Kur jen drug, motherfucker, best split, split. Edhe një split, split, edhe një split, split. Vezu ti vezu, njësë je vesh. Deshu ti deshu, qa pëm kesh. Splitin e vesim, tripin e ndrisim. Si rëshu qëmin le vezim, veç. Vezu ti vezu. Oh baby, edhe mos tanin tuk ty t'i shkrija fustanin dipi shpisti gjem një jemamin reja momin edhe shume telefonin edhe shreja ti i zonin mos e kështër t'i asurin gjë personi ma i ta që ke mujte po na kjeve më shëllë e kruen zemët apo t'i don't have a single moment of big girl don't have a single moment of big girl. Këtëm fjerin Tony Montana. Kon ripa dhe Marihuana. Në qëtru jetu si sultana, si sultana. Hej mama. Këtëm fjerin Tony Montana. Kon ripa dhe Marihuana. Në qëtru jetu si sultana, sultana. Hade lusk se e shodën lej forët. Hade lusk se dhe bërni dhe po folët. Hade lusk se nëmi po bohët. Kushri me një dhe mamos po largohët. Halo, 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 për juve jam blanë. Qimi, qimi, e, zemëra po mnje. Qimi, qimi, nënë, si njeti si kur tje. Mënë, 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 dhe në droga ma e re. E kini ngre, e kini ngre. Na, kërgon sveqo për mi. E me mënë sa kejtu i përbi. E me fuck kamerën tu i ci. E më në madin si numin e policis. Nina, nina, nana, ju kanë zonë gjumi. Nina, nina, nana, me mu të pëzumi. Nina, nina, nana, ju kanë zonë gjumi. Nina, nina, nana, me mu e të pëzumi. Ndishëm, ndishëm. E dhe një qinë. Pas më nahe. O zotë, si do ngrijeni? Jam shumë kurioze, t'ju shoh. O zotë. Që e pas më shumë dronë. Në trinë qërë që flotëm. Jo, na duhet ajo, na duhet. Na duhet partësia për muzik dhe getinjon. Ka një gjërë gjaketat për të veshur...
Muzik. Ma jep këtu pra. Shtu okay. Pra. Si një... Ani dhe. Ndimojni që na mërtheni. Jo, jo. Shtu moj durt mes. Shohim me situatat për ju. Ka po këta. Shifin një situatat. Pa këta bjetin në bankë, no? Ok, mjafton, Jorge, mjafton. E janë i këtu ma afrë nga unë. Aty, qëndrojmë kështu. E janë i më këtu. Ok, s'ka gjë, qëndrojmë këtu, vetëm i lexojmë. Po grabit një bank, vetëm se kështu jenë me kurriz nga publiku dhe kamrat edhe nuk duhet të rini. Kështu jenë më këtë tej. Ok. Ashtu, super. Po grabit një bank. Situata e dytë është, të kruhet shputa e këmbës. Shputa është kjo? Shputa po, shputi i këmbës. Po vraponi në një lëndin. Të lumtë. Të lumtë. Në një anë, në një lëndin. Ashtu, të kanë dënuar të rish me një këmbë. Okej. Okay. Njeri duhet të ri pa këmbë fare. Po, ta ma... Shohim si do realizohet. Dhe kjo besoj ju ka ndodhur shpesh, të sulen fansat. Okej. Okay, okej? Okay. Okay? Ja nisim. Kalosh, i kuma. Ama kalosh. Sa do? I'm a murder, what you know about me? I'm a murder, love ain't no about me. Ziki ku ku ku, s'ko me zemën jam e Gishtin e nun, t'u nxer argent Më shku e me shqit se ku me t'pas një cent S'keni i din, me kën keni t'bëni Këtë gjallin e ri, ju s'bën t'a nga t'smëni Njese t'u ma tesh Për menin ty të n'kon E mënohen mu me m'prik Në këshyri në zyje dhe m'thojn E në zemë ty t'kam met E që kësë në kam djek Nuk më se me m'shef Kur pët shra me dikon t'u me dek Sën, sajrë për shra dikon që pët prek E kom Bëni zovë Pastrën i beni dem në shishit krej Fako Dina dhe rivone Sonde s'ka me flej Bëni zovë Pastrën i beni dem në shishit krej Okej, e gjithë Sandrugitja për muzik dhe Getinjo. Sandri po zhvish. Po mirë, për të veshur ndimut, për të zhveshur zhvish në një vrap që unat. Unë është Sandri zhveshësi. Sandri që të zhvesh. Shpejtë, shpejtë të ulemi. Se të ngrimi prap. Kështë ajë 500 lekë. Kujte, ma e për mua, Getinjo, Getinjo, jemi në regu, ma e për mua. Falim derit shumë, se që ke djallë punëtor, shkove të aqosh në vënd. Bravo, bravo, bravo. Me fansat zikini punët. Mos mirë. Kështu ju sulen, vërtet, kështu ju sulen, ju jenë... Se mënyre jo, veç. Veç paga shumë kështu. Si rezultoi ajo prova që ju bët me hamburgera dhe pizza dhe që ju përgatitët veta? A ishën qishme i përvuat? Po, qishme po. Kita ti se provove të ndë? Tre javë kanë qërë në spital pas i angrë. A ti ti dhe ma koma barku? Me gjitha të mua më përqeju shumë mënyra si e bët, që që komplimente edhe për atë që e ka dhoni den, që kam përshimin që është menageri juaj. Mirë, tani do të regojmë një nga prallat nëse quhet e tillë, besoj po, ose filmat vizator më të mira që mua më ka pëlqyer shumë për vete, besoj që gjithve ju, do të regojmë Shrekun. U? Po prallë është ajo? Prallë është, oke. Nga që ka shumë
Nuk është se është e bazuar në një histori të vërtetë. Nga që unë e kam parë kur jam qenë madhe, nuk dua ta besoj që kam parë një prall. Po. Tani do e tregojmë në një mënyrë që të jemi në sinkron. Ju më ndjekni mua kur unë bëj dirigjenten dhe ju e kapni aty ku e keni lënë tek dirigjenti. Dirigjentin dhe normalisht kur jemi tek dirigjenti ngrihemi të gjithë në këmbë dhe rreshtohemi për t'treguar prallën. Ke. Ndihmojini pak. Kitën në mes. Gocat në mes mundësisht. Gocat në mes. Po dëgjojini fare të respektuar. Sandri, gocat në mes. Hajde, po, gocat në mes, hajde. Hajde këthe, Sandri. E prindit të tiri të jeni mirë. Ok, super. Ja nisim. Mirë, si ku do na përshkatoj. Na ishte një herë një përbindësh, dhe këj përbindësh shkoj të kë një... Moçalja dhe dërtoj një shpitë vogël e quajtur kasole. Aty, një... Vjen gumari dhe i thot, o, a mund të bëjmë unë shoku jo? Rani. A. Rani, që të fa shoku të bëjmë unë joti, kam shumë shok tjerë. Po të bëjmë edhe unë një më shumë se të gjena se gjë e keqe. Jo, nuk mund të bëjmë shoku jem, sepse unë kam shumë shok. Po pse i thaj? Igor e gomari dregjit i thaj. Dhe a i thaj, qëfar në gjyre të preferoj? Preferoj une të kem dhe a i thaj të gjelbërt. Ndërka, unis, pash me gomarin që ishte shoku i ti më i ri. Ri? Edhe pan që në atë fshat kishte një kështjel të madhe. Dhe aty i doli një kuqedër e madhe. Kuqedër e ishte shumë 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 e madhe sa që i frikson dhe gjithë. I frikson dhe që gjithë kishit frit. Edhe... Shene, eni mirë. Mirë, si e... Dhe nga që kështë i frikës gjithë të rejmë, shenë, aaa, njeri, aaa! Që t'ke flak nga goja? Flak! Flak, s'na shu, aaa! Aaaa! Që ishë ku marë kërë patë, që shë a i dha, hej, bugorosë, i dha, haha, mua pro pak. Këtu, por, kjo që ndodhi në basi ato shkuan të këmbreti dhe... Mbreti i keqit, cili ishte e asaj zonës dhe mbante të burgosur një... Princesh shumë të bukur që të cilin shrej... Ku do dashurohej më vonë me të, pasi që... Ajo quaj Fiona. Dhe Fiona tha, ku je nisë mërë bukurash? Shhh! Thaj, përvime të sotoj ty, depilej, ha! Ata o martuan dhe jetuan të lumë tër për gjithmanë. E Bjulliana! Po përse Mara kishe në një punë? Ana, qëndroni! Qëndroni në këmë! Qëndroni në këmë, sepse tani do të luajmë një lojë shumë interesante. Gjithmonë e kemi luajtur me shprehje frazeologjike, por me qenë se jeni ju pjesë dhe kam përshtypjen se jeni mirë edhe me filma. A shihni shumë filma? Unë jo shumë. Ti jo shumë, gëti e një kida, shini, kështu që besoj që batutat të rëndësishme të filmave shumë të mirë dhe të njohër, mund t'i dini dhe t'i pantomimoni. Tek mimofoni i prishtër. Aha, dhe kushtë të para? Me ka shumë njerës. A, shumë njerës. A, shumë njerës. Që, okte, o më shifa zjerë. Në bëshë kësaj. A, oke, pra, jo s'kenat më të rëndësishme do i realizoni ju. Unë duhet të aktuje vetëm tituit e filmave. Tituit e filmit, oke. Oke. Tani mund të këthesh. Më ndiq me vëmëndje dhe të regoja ati janë der. E ka kuptuar. Po, isha shkutër. Oke. Kjo ishte. Jepi Jorke. A kemë më lëshu për higjene, higjene! Atere. Shumë e letë, bre. Shumë e letë. Shumë e letë.
Këto duhet bësh edhe ti, Kita. Mundo. Ti që shkona ta sygu. Pone sa to. Zhurmën. Pone zhurmën. Sandri. Më shënojit. Avion. Mozik, tregoja anës? Tregoja mirë, ha? Anglis. E ke me të mon anglis? Kam përshtypjen që do jetë një gjë me filma shpejtësie, po do një frazën e filmit apo? Jo, ne duam titullin e filmit. Mund tjetë Fast and Furious 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Një duar duke tje për anë, në është Fast and Furious. Bravo! Drojmëndet për një tjetër film. Pa shumë një pojnë, ma? Do ti ta realizoj që pari? Okej, të shumë se do realizoj... O, nën. Këtu, mozi, këtu dhe i pari, këtu ke përta përë. Dizi se kam po, besom. E, ke parë, ke parë ti, dhe sa reagova ashtu. Jepi. Jepi. Se kam po. Oke, ajtë ndro vëndët ma anës. Jo, një sekund, një sekund. Ate, dili fundit. Po i fundit do e pa, do e gjej. Asha zonën se kam po. Ajde, bëjmë bashkë. Ndro vëndët ma anën, ndro vëndët ma anën dhe ty do këpjosh anën dhe do e dërgo shkitës. Haj, seriozat. Se kam po. E ke pa. Kënë gjenë një ripa e pa, se pas ke pa. Boje itën ti, ke mozik. Ido. Ha njerë. Ka që është kita? Shet. Bëni zonat. I bëj u zërat, hajde. Hajde. Baj durët i lartë këshu. Së mojë. A mirë, oke, aj sa të një dësh. O t'jo unë zërat. Kaqke. Sandri! Sandri! Bravo, desh në ali për ty. Në këshu desa. Jorke, jemi gjithë sy e vesh të këti. Ajde, Jorke. Kërja njës tani, të regon gjithë sërin e pes. What a skin e ka të regu, bravo Jorka. Frite njërë. Ska mua petë. A puni qik të shofim dhe.
Tipo é prish. Qa goma. Mere ik. Ketinja, tregoja këtë gjë dhe Landit. Landit a kishe bëj pari këtë dhe kishe bërë shumë bukur. Ja, kishe marrë në desa të filmave. Apo, thishk. Aha. Qaj, qaj për të? Se cili ka variantin e vetë. E futin do lapë kë. Jo, jo, e futin ashensor kë. E hypi lartë, ashtu, o? Bau! Në balkon, po lati, ja? Landi! 50 jetë e Gerit. Bravo! Po e ka qa Geri, po Geri! E Greg! Të ndrojemi, kemi dhe një! Të ndrojemi, kemi dhe një! Hadë dhe një! Ok, Tori, se ka Geri, aje, për nejse. Ana, duke. Hajde! Hajde! Si dhe se kam pa filë. Hajde, hajde. Hajde, të kërë. Po di unë cili është. Fa! Ta-da! Ok. A përka ta ka cëmë pëmë. Në me lo. Bravo, jo këmë përqeo shumë, ke dhe në pjesë më bërë. A jo prej? Ah, po, ah, okej. Okej, mer. Ik. Po, nejse. Është film kë? Asun se di vazhdo. Tregoja muzikë. Titull Barcaleta. Uf, më fal. Vup.
Ah, okay. A është filmi i Shtrigës? Ana? Shtrigat e Salemit? Po që se ti qa? Jorke? Shtrigat e Salemit. Maleficent? Ja. Kida? S'kuptova asgjë, as një film? Landi? Me Shtrigë di që kërë. Magjestari Oz? Ja. Ja. Nuk kemi. Harry Potter? Harry Potter ishte filmi. A, pra da në te. A, pa. Faleminderit. Dëgjoj, sulmoje Nisanin se nuk e bëri Nisanin, shkëputemi dhe rikthehemi vetëm pas pak. Bravo!